Se asunë më parë, nuk kam studuar asnjëherë sa i takon modës apo të kem pjesë time në modeling, por sonte ndihmova edhe pak anën për çon nga ajo patjetër me ditë të bashkuara me një tjetër apo shkruajmë diku. Okej, është moment të marrim një intervistë shkurtër sa i takon vajzave dhe të i ftojmë pranësh për të treguar ndoshta pak më shumë edhe nga intervistat apo nga eksperjenca që kanë pasur në modeling dhe më njëherë para, po e nisim kështu mbarë është Ana. E ftojmë Ana. Ne ty e mbarova, ne ty e startova. Ana, cila janë eksperiencat që kanë modeling dhe cilat janë ato mesazhe që ti do të përcjellësh për shërbim të tjerë për vajza të tjera të reja, cilat ndoshta kanë nevojë pak për të hequr mentalitetin dhe për të bërë pjesë e modelingut apo për të dhënë mesazhe të tjera të bukura sa i takon të çmimit të bukur siç është rasti i modelingut. Atëherë modelingu është diçka, do të thënë, shumë e bukur, por unë kam mbi 3 vite që jam në këtë agjenci. Jam shumë e lumtur sepse falë kësaj agjencie kam arritur të kem shumë eksperjenca. Kam marrë pjesë në 2-3 konkurse të ndryshme që jam vlerësuar me disa çmime dhe ju uroj vazhdim të shumë suksese. Faleminderit shumë Ana, nuk po të mbajmë më te. Jemi gati për të shkuar tek vajzat e tjera të radhës. Të bëhet fjalë për vajzën me fustanin e saj bukur të ardhur pak më në zez dhe quhet Rebecca. Apo jo. Çfarë eksperiencë mund të tregosh për mësimesh që marrën në modeling ose çfarë ke prioritetet tuaja lidhur me modelin? Ka më emocione se i takon dhe të moment tjetër, sepse kështu duhet të mësohem dhe të tregojmë për ato që parë ne kemi kaluar. Eksperiencët janë bukura për të shijuar dhe ndoshta ka raste që janë vetëm një herë në jetë. Prandaj gjithmonë duhet të kujtohemi. Mirë, kështu e dëmë edhe Ruben, duke që të ka vërtet shumë emocione, shkëm të kvajsa e vatës. Ta shmo, se cilë e për gjurën ka kuptuar të vetë, presim vetëm përgjigje tjetë ajo e eksperiencëve të tjurë, apo jo. Atëherë për mua është eksperienca e parë, edhe normal që e kam kaluar shumë bukur, por shpresoj që të kem eksperienca të tjera normal. E besoj se kjo agjenci është një agjenci shumë e mirë për të gjithë vajzat. Mund na bësh të prezantim të shkurtër edhe për ata që ti ke ndjekur dhe janë pjesë e një mësimi? Sigurisht, sepse unë jam edhe erë këtu. Unë jam studentë në Çaj, jam nga qyteti Shkodrës dhe jam 18 vjeçë. Eksperienca parë është këtu. Okej, është kënaqësi vërtet, kesh eksperiencë e parë me ne. Mirë, është moment të shkojmë tek vajza tjetër e radhës, e cila është në origjinë shkodrane, ka lindur dhe është rritur në Laç dhe jeton në Tiranë. Çfarë po të thuash pak për jetën tënde atë? Mbas edhe ndërimin, prezantimin që duhet të ketë si nga ata jonë sot. Është një mik që origjina ime është në Kosovë, por që vetë teksohet që jam origjina ime nga Maqedonia e Madhe, që jam shumë krenare. Do ta ndjen në agjenci që do të mësonte, jam shumë e vlerësuar dhe të drejtuar që jam këtu sot në fazë më të bukur. E shoh ato se jata, kam disa klientë në Ligjiku, jam në fillimin të mia karrierës, por e shoh vetëm shumë në ato të ndryshme, në photoshooting, pasarela, në televizion të ndryshme. Emri im është Amela Shabi, origjina ulta është të bësh shumë mirë dhe pres që të shfaqet në ditën e shumë kohë të ndryshme të media. Faleminderit shumë që jeni se jona dhe për të dreshën e ndarë me eksperiencën tënde. Shkëm të vajza e tjetër, është Artemisa, e cila sërish nga bënë në prezentim do shta promotion, eksperiencë. Unë që Artemisa Shyti, vinë nga qyteti Shkodrës, jam në më vjeqë dhe kam marrë më parë pjesë një të agjencia Pedio, që jam vlerësuar me 3 çmime, mes buzëqeshe, mes përcjellësia pak dhe mes vitin në Albania. Ai ishte një eksperiencë shumë e bukur që do ja kisha vendosur të na pasave që ka një dëshirë me ecë përpara dhe domethënë çdo dëshirë mos ta dalojnë atë, po ta vazhdojnë të kamo. Absolutisht që bon, a tregove edhe të këtë eksperiencën tënde më tjetër, por cila është pika më e fortë që ka ardhur? Shënë e modi, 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 kjo në kjo në shooting, pjesa e skalatës. Të jem dhe vidja po të shtonë në shumë të libeja. Po të shooting a shumë një gjojë po përme në nësi. Ashtë edhe kjo një gjojë që... Okej.
del shumë, shkojmë me një herë të bajza jetë. Që gjithashtu dhe shna bëjnë një prezentim. Okay. Ju përshnes, jam Veronika Kulala. Vit përfaqësoj mirë ditet. Un kam jetuar dhe lind në Durrës. Por origjina ime është nga Mirdita dhe them të drejtën është hera parë që vin në Shkodër dhe ndiem kënaqësisht e lumtur që agjencia më ka mundësuar që të vi më herët parë në Shkodër dhe si sigurisht që të mundësoj këtë veshje që i lumshëm duhet ta thaj që e ka bë. Jam 19 vjeçe, kam mbaruar shkollën 4 vjeçare profesionale për stiliste, kam marrë pjesë në përsfilada, në photoshooting, kam marrë pjesë në Miss Durrës në 2022-shin, kam dalë në vend të 10 në 4, në vend të 10 finale në 4, edhe nuk është eksperienca ime e parë në modeling. Modelingun e kam pasion që e vogël, sa që nga një herë dhe takat e mamit i prishja. Kështu që ju uroj gjithë atyre që kanë eksperiencë dhe kanë dëshirë për ta ndjekur këtë pjesë. Thjesht ju uroj sukses dhe ta ndjekin ëndrrën ashtu siç janë, pavarësisht nëse ka një mungesë, ndoshta ato nuk e duan ose nuk e pëlqejnë te vetja. Thjesht mjafto një kuraj dhe ju uroj gjithë suksese. Faleminderit. Sa ishte më e mirë në shkollë. Shkollën e tek vajza tjetër. Që ai pa dajë vajza në saj, ato si të gjatësinë e përkryer për çdo model. Mi mbrëmë të gjithëve, unë quhem Angelika Stirkaj, vim nga Mëlsia Modhe dhe jam 18 vjeqe. Si fillim, falenderoj shumë agjencinë Freeduk që më dha këtë mundësi për të marrë pjesë në këtë sfilat kaq të mrekullueshme dhe në këtë photoshooting kaq të bukur. Dhe falenderoj të gjithëve. Emri i vajzës tjetër, e cila ka udhëtuar sot vërtet nga larg për të ardhur pjesë e jonë. Është nuk është larg kuka apo fushar, si por është ajo lodhja rrugës e cila të dënë thjesht pak keq në është emocionalisht ose e pak e lodhur për bërë gjithë ditë më pas foto dhe në sfidaja. Përshëndetit të gjithëve, unë jam Kristiana Pietra, 16 vjeç, vim nga Fushazi dhe falenderoj agjencinë për mundësinë e dhënë. Pasi jemi të vogla dhe presim si shpëtimi të na mbrojë, të na japin krah. Po, falenderojmë dhe Shkodrën. Për mua nuk është sfilada e parë, por është sfilada e parë në Shkodër dhe jam shumë e lumtur. Dhe ju falenderoj të gjithëve. Më të mira që kemi në Shkodër bar restoran Fantazia, që ka vërtet ambiente. Më të mëdha pa pas shëruar edhe modelin të duhet të fustanet dhe patjetër sfilatet e tjera më e bukur. Shkojmë një herë tek vajza tjetër e cila ka vërtet eksperiencë sa i takon modelin të duhet. Jo më pak se të tjera, as më shumë, por është pjesë e saj dhe ka vërtet shumë për të treguar për eksperiencë apo jo. Here, first night in Geneva. Unë jam Marina Martini, 19 vjeqe dhe aktualisht studioj ingjineri ekonomike. Këtë vit, kam bëndur, do më thënë, ka shumë kohë që kam bëndur eksperiencën time të fundit në Miss Universe Albania në Kosovo 2022. Përveç kësaj, pjesë marrjes në Miss Universe, kam pasur edhe sfilata dhe photoshootet e tjera, të cilat kanë qënë me tema të ndryshme, kam marrë pjesë në reklama, videoklipe, por dua të spikas që synimi im kryesor është televizioni, më shumë se modelingu. Dua të falenderoj agjencin Freedom dhe të gjithë sponsorët, Holta Ramadani për fustanet e mrekullueshme, Hotel Fantazin për këtë mikpritje të mrekullueshme. Edhe kjo duar të pitje shkon për gjithë të sponsorët. Shkojmë me njërë të bajzë tjetër e cilën e kemi pasur dhe Miss Pavarësia. Ku aty ka pasur një eksperiencë, kemi qenë edhe së bashku, por le të mësojmë a ka pasur eksperiencë të tjera të rejtë, që parë të rejtë nga Aleksandra. Extra picoso, solo con esto. Nunca estaré para chamar a fiesta. No me hay no me rico. Por ya mucho que nada. Eso es, va, falla. Eso es, va, falla.
Ndoshta është pak e sikletshme, por ti je pra një personi i cili ti e ke 24 orë dhe është gjysma jetës tonë dhe gjysma zemrës tonë, dhe e sheh këtu në konkurim ose teksa reklamon diçka, është vërtet edhe kënaqësi një herë në kohë. Marcela është motra ime, të bëhet reklam për gjithë ju. Motrat më stop, e? Kemi... kemi eksperienca. Çfarë do të kemi? Çfarë mund të më shkosh? Shpresoj që të tonë vajzat që kënë që dhe përpandër me vazhdu e dhe më smenoj në gjithë. Arsila është vetëm 17 vjeqë dhe pa tjetër që është në cipër mua që ajo të pajnë në gjithë tjetë në saj, motra e saj në si atë në sfilatën e parë të në saj, këndo është në esër pas në esër mund tjetë një më të madhe. Falem dhe që vjeqë. Është momenti që shkojmë tek një tjetër modele. Modele, shokëse, një kësisht dhe një person Personin kryesor i cili është marrë me këtë organizim, ai i cili këto vajza i mbanë pronash, të quajmë kështu, duke qenë se janë ato cilat e respektojnë, në njëjtën kohë janë ato cilat i qëndrojnë në Përshëndetje Shkodër, përshëndetje pronarëve, menaxherit, stafit të Hotel Fantazi, i duar të urkitje për mikpritjen, për respektin, për ushqimet shumë të mira, sepse unë jam pak delikat, po peshkun e kanë përgatitur mashallah. Tash duan ta falenderoj kompaninë e dekoreve, si quhet kompania e dekoreve? Event Rosanita. Një duar të rëgjitje për dekorin të event Rosanita. Një duar të rëgjitje shkojnë për menagjerën e fantazis. Pa tjo të shjafën. Duar të falemëndroj gjithashtu edhe Holta Ramadanin për kostume shumë bukra që i ka zbukuru këto vajda së bashku me prezentusën tonë të madhërishme Nikol Mjeta. Sepse kërkushe nuk e falemenderon apo një një duar të vide nuk e jepë një Nikolës, se e harojnë Nikolën. Sot kam pasur të ndite një me vajzë, dhe në ndoshtë të ndë njëherë qoj të pak zonjë për disa parakoncina, në ndoshtë të këtë vajzë dhe të zonjën e majnë në të të dojnë, oke, Nikolën s'u e falemenderon. Po besoj mërë në vitë të në mduan shumë si u kam lejnë shumë gati, apo jo vajzë? Si është me organizu organizimin? Është i ratuar që një morë me pjesën organizimit një eventit mundë dhe ju shumë kush punët me ba. Kja është pak për sigur, të është i ratuar që në kam kërëfu me ba. Po faktikisht në bëllë të disa njërë që në e prejmen shumë ofër. Si Hotel Fantazia, Bar Restaurant Fantazia, si Holta Ramadani, si eventit, që më bëllën pak të matë punën për me realizu. Po, absolutisht pjesën kryesore që këto vajza janë këtu të prej shpëtim. Faleminderit shumë. I përmendoj unë arsyet. Një duar trofie speciale shkon për fotografët tonë, sepse ata na kanë zgjuar këtë ndërm. Eri dhe kolegu i tij. Edoni. Një duar trofie për fotografët tonë. E tasha do t'i ftoj në skenë, drejtorin tonë marketingu, kolegu tim, Sherif Gazdiqi, skena për të.
Unë një intervjisë me Sharif. Sharif, falinderit që e qëtë me ne, falinderit që ke krijuar dhe e bashkëpunëtor dhe një ndër agjencive të modelingut më të mira që ka Shqipëria, si Kosova edhe Shqipëria jonë që jemi dy. Shef i marketingut, kështu të quaj, në të rëgën për këtë pozitë punës që ke të bashkëpunëtor me këtë agjenci të modelingut? Spori me punu me shpëtimin është shumë të rëndësi, sepse ty të kemi shpjesh luftarak edhe ku nuk dërzohet. Në në marketing nuk me produkore, e kemi mbashtisht, sepse asë një event nuk bëhet pa pare. Por, me një bashkëpunim sinqer, me një organizim të mirë, gjithë i ditë. Ne respektojmë sponsor, edhe sponsor përfitojnë nga një shumë fesh. Sepse sot, këtë glob, je silë marketingu. Nuk silët vetë, marketingu e silë gjurë. Kështë që ne bashkë me ekipën, bashkë me vojzat të nga bukura, e silëm glob. Organizuar gjithë kjo, prandaj unë jam gjithmonë të mendoj se të drejtë dhe ju të dyve që jeni pjesë kryesore e agjencisë së modelingut të tij. Po, në skenë ftojmë kolegun ton, menaxherin e diasporës Bajram Roman. Një duhet drogitje për Bajramin, në cilin ka po video sër pamje dhe ka ardhën nga emigracioni. Ne themi nga diaspora kosovarëshe, po këta thujnë emigracioni. Mirë se ardhë dhe bërë. Mirë Roma, faleminderit, mirë se ju gjeta Shkodër, mirë se ju gjeta pronarën e restoranit Fantazia, ku në vërtet është një restoran shumë i bukur, me një ushqim shumë të mirë. Ju përshëndes juve të gjithë sponsorëve, ju përshëndes shpëtimin të cilin punojnë shumë gjatë po ashtu. Unë erdha nga diaspora për herë të parë në Shkodër dhe jam shumë krenar. Vërtet ju uroj sukses këtyre vajzave, janë të shkëlqyera dhe jeni të gjithë të rrekullueshëm. Ju përshëndes dhe natën e mirë për të gjithë. Se ujë mund të shpatën letë nga da. Si është ajo të nga? Fred Prizreni, mori shpëtër. Hajde, prejmë si të kam motër. E, tashë motër do të kemi një këngëtar special që vjen nga Amerika. Pas disa minutave, këngëtari i Remri. Kush nuk e din dhe nuk e njev, e jeshtë këngëtar nga Kosovë, jeton në Amerikë. Dhe Remi Jakupi do t'jetë pas pak këtu në Hotel Fantazi do t'na këndon live. Shku që dorim edhe pak sepse ta kemi këngëtarin e njohur, Remi Jakupi, i cili jeton shumë gjatë në Amerikë, këndon dhe ka orë në Kosovë në këtë sezon. E kemi për pak kohë këtu, me të vërtet një rrugë të gjatë kështë pritë në kofe dhe nuk mujti me orë në kohë, kështë që besoj që do kemë pak durit. Do t'jemi me një tjetër artistet vogël, ku na dhe nësot me do t'na këndoj. Sa s'pilon rohat, eftëm në skenë menaxherin e hotelit, fantazijës për në skenë. Menaxherin dhe gjithë për në skenë, po po një duhet rokitë për menaxherin, për statin, për përnarën të hotel fantazijës. Një duhet rokitë e veçanë shkonë për mësafiret e hotel restoran fantazijës, si dhe për prindrit e gotave, familjarët e gotave, një duhet të rëkite. Këtu e kemi menaxherin, ta shumë heqe ti, dhe une e përfëndoj pjesën të me. Nuk kam shumë shumë që vajtë për këtë organizim sëmëse, po thjeshtë e bitë që ti në është të kejti që ka për me thanë, edhe po të kam fjallë e më të bërë. Shumë që nga të një plis të që mirë dhe të një kanë një plonë shumë që ishë momentin e parë që të organizim të alashtë të gjendë të shumë.
artistën tash torta për në fund, si thot, Kosovarshe. Okej, okay, është moment të ftojmë një artistë të vogël, cilën edhe pak jam parë në një tjetër eventin kur e kam prezantuar, dhe tjetë se pjesin Vjona, Rosa, ta që e kështu Rosën, teksa do të këndoj sonte një ndër atyre muzikore të realizuar nga personat që e për të dhe që nërdisht, për të dhe vërtet e meriton tjetë këtu sonte kjo vajzë, se këtu vajzët të brama janë shumë bukra dhe dhe shumë e bukur, dhe të përcjellë është vërtet mesaj të fort me kongën të. Po të në mikrofonin dhe startot. Shkëllë.